Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani më 4 shtator do të njëzë vizitën e saj dyditore në Shqipëri me ftesë të homologut Bejram Begaj. Osmani fillimisht do të pritet nga presidenti Begaj, me të cilin do të ketë dhe një konferencë të përbashkët për shtyp në orën 11:40 të së hënës. Pak pas mesditës, presidentja Osmani do të takohet me kryeministrin Edi Rama, takim që do të pasohet nga një tjetër mes delegacioneve. Osmani do të ketë një takim dhe me kryetaren e kuvendit të Shqipërisë, Lindita Nikola, në orën 14:35. Në ditën e dytë të qëndrimit në Tiranë, presidentja Kosovës do zhvilloj një aktivitet të përbashkët me presidentin Begaj me rastin e ditës së Nën Terezës në ekspozitën e arkivave, ku dhe do të japi një deklarat. Në vijim Osmani do të qëndroj në Berat, ku do t'i akordohet titulli patron i Kalas nga kryebashkiaku Ervin Demo. Ky është një titulli larë që u jepet personaliteteve të shquara që vizitojnë qytetin dhe që kontribojnë në veprimtarit e tyre në dobi të qytetit. Dalesa tjetër do t'jetë në Durrës, ku Osmani do zhvilloj një takim me kryetaren e bashkisë së Durrësit, Emirjana Sako, si dhe do të realizoj një vizit në pikën doganore të Kosovës në portin e Durrësit.